Me vlani i dedikoj këngën e dytë Ledianës, ja detajet që e tregojnë këtë. Me Vlan Shaba dhe Lediana Prenga janë komentuar shumë në programin e dashurisë. Ato vetëm pa kohë më parë dhan fund romancës së tyre, por shpesh herë thumbojnë njëri tjetrin nëpërmjet këngëve. Teksa kanë qenë pjesë e programit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me Vlani i dedikoj një këngë Ledianës, ku edhe bëri shumë bujë. Së fundmi, Me Vlani ka nxjerrë një këngë që titullohet True Story. Në këngë, shumë fjalë janë të lidhura me Ledianën, si Kimi i rem pishman, me ty kam rënë dashni e shumë të tjera. Duket sikur kjo është një dedikim i dytë për Ledianën, por presim sigurisht reagimin e saj.